Serbia dhe mësak të Krye Ministria Ana Bërna ka shpreu rezerva për deklaratën e miratuar në samitin e së mërkurës në mes të shteteve të Balkanit përëndimor dhe bashkimit europian në pies e cila ka të bëj me obligimin e saj për zbatimin e marveshjes bazë. Teksa një gjë e gjëetil ka shkaktuar një dos të madhe të shqecimit në Union me që letra e Krye Serbe para qëtë një situatë shumë serioze në procesin e dialogut ndoshta për Sërbin kjo mund të duke si diçka e dobishme, për shkakt e zgjedhjeve me 17 vjetor, por Sërbia duhet të di se vjen dhe 18 vjetori në ditet në vijim, obligimet mbetën, kjo nuk do të kaloja qilet në vendet antare të BES, ka thënë për një diplomat i lartë evropian. Letra e bërë në bëqë në të cilën ajo konfirmon se ka vija të kuqe kur është fjela për zbatimin e marveshjes bazë, para që e të herën e parë që ky shtetë me shkrim deklaron se nuk do t'i zbatoj disa nene të kësaj marveshjeja. Edhepse autoritetet serbe përshirë dhe presidentin Aleksandr Vucic kanë deklaruar publikisht se nuk do t'i zbatojnë ato pjesë marveshjes të cilat të konsiderojnë si shkelet i interesave kompëtare të Serbis, zyrtarët nga Bruxelli të përshirë në dialog i ka njëruar ato duke konsideruar si deklarata për konsum të brendshëm. Me gjitha të eksperti Toni Vogel nga kshili për politikat dhe demokraci tha se Serbia me këtë letër dhe fato ka siel dialogun para një dështimi. Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë dëshpëruese duan të besojnë se marrëveshja nga Hori është e vërtetë, sepse Serbia dhe Kosova janë obliguar për të normalizuar raportet, edhe pse ekzistojnë shumë fakte që dëshmojnë të kundërtën, ka thënë vogël për Rel. Ndonse pas samitit midis Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, është thënë se të gjitha vendet e rajonit janë pajtuar për deklaratën e miratuar në samit, media serbe raportojnë se Brna Biçka vën rezerva por si qëtona ato në mblojtje të interesave të Serbis si mos njoja apo edhe mos pranini i Kosovës si antare e kombeve të bashkuara si dhe antare në sistemin e organizatave dhe agjensive të OKB-s. Në rezervat e shprejura nga Ana e Bërnabic si që raportohet, Serbia ka bërë të qartë se Kosova mbetet pjes integrale Republikës e Serbis në përputhje me rezolutën 12.24 të kombeve të bashkuara. Më te i theksohet se rezervat e shprejura nga Bërnabic Milosevic kanë të bëjnë edhe me pjesën e obligimeve për zbatimin e marveshjes me Kosovën. Marveshja për rrugën dhe normalizimit të raporteve dhe ankesis zbatimit, si që referot në këtë deklarat, konsiderot e prajnuashme vetëm në kontekstin në të cilën nuk përshin de facto, apo dhe jur, njojën e Kosovës, thot në dokumentin ku Serbia ka shprejur qëndrimin e saj.